Lasgush Poradeci. Vepre letrare. Poezii. Kenga pleqerishte. O këngë pleqerishte, ti vjeshe vendit tem, ti fjalli që më dhimse se që më bënu jem, tani jam dëshëruar se largu të më vish, dëgjoju as dëgjoju, më këngë pleqerish. Mi hijet ka solës që nëzinjat jemi mal, ja nis me zëtë shtruar, ja merë me dal nga dal, ja thua më të dhëmshur, ja thua me të qarë, ja dreve përvëlluar, ja zjene, ja heqëzvar, pas taj filon të ngrish, e nise, ja thret, dha që lete ngresë poshtë, ja që forte, shpje për pjet, a që dyke mërmëruar me zëtë parpalitur, rënkimi zemërsate, ronitet më të ngjitur, sa që nga lartësia, ku vate fluturoj, me sur me ullërim, këputës si përoj, e rjedh për ta të pjetë, prej kulmit qjeluar, si breshe i thërmuar, si loti përveluar. Pastaj të shuat zëri, e rihesh edhe vdes, mirimi i vetvetes të thevi mes për mes, së feli pa mëshire të thevi dhe mbja jote, dëshire vafëruar e këngës më gjiplote. O këngë pleqerishte, o vjersha vendit tem, o fjallë që më dhim se shi që më bënu jem, o malë, o pësheretim, o vaj, o lot i zi, o shpirt i përvëluar që qanë nërsyt e mi, si ngrijet që nga depi një valet dëshëruar, nga fundi zemërsate për ngrijesh duke vuar, e prapë po si vala që bjesër ish në det, ti bje në felësiren e zemërës së vetë.